të rumban kur realisht në respektoj qytetarët, ata më respektojnë mu. Lungë të rëpashtë të më bojnë shëndeti, njerës të mirë që na rrethojnë dhe gjithë shka që ka është të mirë. Ndo shta nuk më batë lungë kur një qytetarë banë një kundërvojtë dhe thjeshtë pse e pjestarë që përkës nuk lërësën kur për aspektisht. Kushtet ekonomike, rastet e ndryshme që raportohen, që për momentin ndoshta nuk mujna me jo përgjigj në moment dhe në kohë caktume kur araqitet nevoja, kjo është një shqetësim i madh për mua. SHPK, njerëzit si kur ju në shërbimin tuaj.